Përshëndetje miqë, në serinë e ditës së sotme të Argatit, unë kam vendosur që të punoj duke shitur hamburger. Të shohim në qoftë se do të pranojnë punë dhe se si do të shkojë puna. Na ndiqni. Pas ka rraf të madhe këtu, unë do të pres pak. Mirë ditam, unë s'ka marrë të përësis hamburger, po ka marrë të pysë a mundën që të punoj këtu, se m'interesën shumë puna si Argati përqit hamburgera. A më pranonin punë ase? Po, si jo. A më prejt një punë e rëndët, e qarë duhet bëj unë? Po, të shpare shkëm të veshë i majicën, pas taj të regojnë. Në regullate, të shkëm të veshë majicën. Tu duhet gatuj unë, besoja? A i tipi kërkoj atje majonezë, në duket, dikush t'ja qohë. Dja qëmë tash, dojim brenda. Po. Ti laj durëtëm? Po. Ejo, këtu. Ti laj njërë duar, sepse pasërti jam bi gjitha. Që ta dini, se shkon procesi qështu dhe më tëmë. Êshtë shumë pasë. Ejo, mrejna. Gjë, që, kështu. Po. Që ka pak si dhejtë këtu. Po, tu është salata, qafi, majonezi. Atjo është buka, të kemi edhe pomfritin. Sa duke pijen këtë pomfrita, ca ko është konë? 2-3 minutë. 2-3 minutë, që ka shumë? Po. Po që zakonish kur presën, kur marrë hamburger presë shumë, apo ndo shta pijurisë e ka? Pijurisë, 100%. Eja këto? Që ka pak si ngushtë këtu, po ka lëshë, na falë një shumë. Arë, këto? Gje e parë që bënë kur të përësit, hamburger qarë bërë? Merë këtë. Po. Bukën e me. Okej. Êshtë e prime? Po, ga. Prime? E, po, sëpër. E me. Dhe, ja ku i kje këto. Edhe të mushtërisë bëjrëm. Qovë, no? Maja, shtu? Bëjrëm, kush është në lejtë? Ti? Po? Sa duhet marrë në shtu? A ti fusë edhe një, ta bëjë këtu si mi me rarë. Se këtu së prish punë në qovë se shtje qovë. Vetëm kastravec edhe? Këtë, e? Dhe t'ka pëtë shukje. Sa duhet ishëm shafë s'ka lipë. E po fritin? Po fritin njëjt e kapë që shtu. Ashtu edhe ja. Futja ti se ja ke marrë dorën. Prapi që t'ke qapë majnes? Prapi dhe këtu, e? Po që nga lepë kjo? Mos dhe shë në një krypë kështu biberë këtë sejnë apë. Ja ku i kje këto? Po fritë. Na pak. Me e pësillë. Pata e pësillë më sa ta mësoj pak të orinë. Ja ku i kje edhe keshet. Edhe keshen. Edhe jashtim pas të këto. Po. Po. Bëfë mirë. Falim derit. Ka që është, a? 100 dënë. Apo 90. 90. Sa hamburgera? Komplet. Sa hamburgera do të? Chicken burger litri. A, chicken burger. Ta se da 200 hamburgera. As me pas dasëm hamburgeras. E që majonezin ati bre? Se më e për mërë së te. Urdron, 3 co pa hamburger? Ku gjeti bashkë të mu e këtë 3. Ta bë njërë gati bukën nuk tua. Kumë shkoj e? A ta marrë me këtë mishin? Kjo buka së shtungi. A është në regull kjo mishin? Si ta bëj këtë parën? Kompleta? Se qova në minusën po vazhdova me këto. Një domate, dy minash. Dy domate. Qepa do vlaj? Jo, a? Pa që e, normal. Ketchup me... Po. Kështu apo nga nga tjetër? Nga nga tjetër. Po. E, apo ja qëtë të po frita se së mundën. Falim deri. Dalu? A të tjeshta? E, po mirë që ka punë atë. Bënë edhe një tjetër. Edhe këtë njëtë, po? Kësëtë, paska, paska. Aha, pa. E di si më vinë ti haj këto hamburgera të në kuri qofë qdo. A me të është arse, së në hash, jo përgjëm. Ja mora dorën unë të ti. Ja,
Vetëm me këto pomfrita sikur ndodhje. Merë këtë gjithë. Ndirë. Ashtë mirë? Gjithë, gjithë. Nduke se edhe paka. Mirë ashtë. Edhe kjo në bështilë? E të arsim bështilë dhe shte? Kënë nëllë topi në vajbë. E të punën këto? A, unë. Për dronë e bërëm kush është në radhë këtu? Ti, e? Apo porosita? Po porosita, da. Ur dronë? Këtë më lakë. A, oke, oke. Në më thënë ti e ke marrë këtë këtu, prit kalion. Ur dronë për ti? Prit vlaj, se ta boj unë ty e për me rakë këtu. Lakër? Një pa lakër. Mirë është jetër gjëzë do, a? A se botë ma e mirë. Ta di shefim që... A e kam bo mirë dhe. E, kështu hamburgeri. Dhe ti me vefta? Jo me vefta? Bof mirë, vlaj. Mira. Urë të racone. Dy hamburgera. Të janë 20 denarë ati? Ore, po s'lo dhe një vekshu gjëtë ditu e bo këtë gjënë e njërë këtu? Jemi mësu. Jemi mësu, a? O. Po mirë është, se t'kallon në koha, ke punë, ke lëvizje, ke... Ashtu është, kurma. Urdhro, shoku, se do këtë? A, dy të kushtë... Ti qarë doshe? Vetëm me patligjan, tjera jo, a? Po, po, pa tjetër. Me vefte e do, se? E, aty mbrinda shqita, e si palto është, që i rangë të s'ka kale. Të tash të prërëm. Duket se e paltova. E paltova, Mira? Mire kam paltova. Dushe ta rrotullë dhe kështë? A mo të borë. Mi dhe njëse, ti e hanë, pa me rakë. Dygja, po? Të pëlqen puna? Po, më pëlqen, vetë se dhëtë rishë në stopë këm të prit njës. Aj, pak e lasë me valaj. Ej, po mirë, a hanë një vekshu gjatë kësë puna? Se une me qënë këtu, kjo shkon gjitha më bankrot, se tu bo për mishterit, tu ngrëm për vete. Për momentin jemi duke pritur qike në qizat, po, ashtu, ha? Ashtu është. Edhe pasen, po, konflita të bona? Po, po. Nuk është në zetë. E qarë do t'i e lëm të rje dhe një pakër? Kjo tjetra u boa? A, da, jo. Ndarëm i këto. Ska, po, kjo s'ka rëndë shumë. Qarë bëhet kjo? Kjo është e babka, po? Ka shkona? Po? Edhe këtu jetë një spetë në mes, po?
Se për bëte ndek kjo? Qështë? Por nuk e qështë. Falim dhe. Këte unë në vend, ku je? I qëtë kry, po? Po, qëtë i kry, po qëtë në qëshë? A, të në qëshë. Edhe janë gati, ka? Qa është? Por nuk e qështë? Edhe kjo tjetra duhet, a? Ok, si bëhet për cëmë për frikë? Qo? Edhe i herë. A, pa që ka mirë kjo. Lejtë. Qishti keqap më nësë? Edhe i qëtë keqap më nësë. Parëm gjithë juve. E i qarë kolekt mirë pas ka muna. Që bashkë punëtorë, se cili të ndimon njëri tjetërin. Nga thënë që ti e këtu të ndimu shësak. Dhe vendan këte janë për qëme që bëhen këtu, a? Kemi hamburgera, menia poshtë, kemi hamburgera, chicken burger, edhe atje kebapat. Cilët i preferojnë më tej për? Hamburgerin. Hamburgerin, në? Shqiptarit pas angri hamburger, sigur se si shkon dita. Dhe vendan, se të ngopër, është e mirë, shumë. Kjo është chicken për adjali, në? Për kanosh kjo. Ne iku, iku mishtë. Po, që i vogli, po i mure. Bërëm. Por na. E bëj komplet, a? Pa lakon, pa qek. Pa lakon, pa qek. Kepe dhe lakon. E, po si mba një mend juve të kur u thonë pak shtu, pa shtu, kur është e komplikume ndonjë? Apo jeni mësum? Jemi mësum. Lakër dhe më të nëzduhet e kjo, asë qepë që... A t'ja shtik tu keqapin e më një zikë? Duhet me pa tjetër. Ta është dhe t'korruptosha pak t'a bëjnë nga kjo anë, ama. Për me vete? Edhe për më frita, po. A është mirë? Në regullë është. Për me vete është ato? A ta në një kërësi që t'ua gjëtë e t'a vëllina? Për momenti një. Ato pirunat e vegjelja kemi shtipë, pa? Mrendaj. E më në. A do ullën i këtu? Për këtu? Kompletën e për juve? Ullën i si. Ullën i suasëm. Dhe më thënë mune po. Ej, dhe më këtua që unë se ishë në vajzat një da. Më duke se më busha shumë. Ej, apo i më bushti me konkretë. Do bëj porosin e parë ta që për jashtë. Vajzla të janë ullë pratikë, që që që. Ta shkështë i budalë zë bëndë bëshë në vend punës, po unë e bëjë me që më keni marë shështë si me... Si me... A bëndë i që i bëjë me punëtore t'ju, për që më t'ke, po ndonë i këshu za e banë si t'yre kolegëve të... A ma në rarë punës, ku ka punë një. Kjo me të kuqë është pa domate. Kjo është komplet. Ja ku i ke atje ka shi. Po i pash. Me më rënë kjo hamburgjerë rrugës, unë s'kam pash. Kjo këtu është pa domate, kjo është komplet. U bofë një. Fati e të tua se. Edhe nga një gotuj. Mundet dy gota uj? Urdhëro një vajza, u bofë mirë. Qova një dy përësi atje. A ka ndo një inë për të lartë tua, po si bëm një ato punë? Ato punë si bëm një. Si bëm një. E unë për shkëta ngra tavolinën atje, me që ti për i bëm këta. Ku ti lë këto unë? Aty për fundi ti, në? E, po mi. Ti me fshirë. A, dhe ta fshish, a? Po. E, për s'ka punë, dhe të me fshirë. Më pasër se ka që, ka ku ta bëjmë. A, tu ishte me këtë. Më pasër se ka që, s'ka ku ta bëjmë. Unë të vendu se e kam bo pasër, të vendu. Duhet me këtë. Qarë të fili, jo. Gjithë mora ta vëllinë në tjetër. Ej, më patër se ka që, të talë këtu. Afa.
Po. Ku më shkoj? Ha. Ta shumë bese bora mjaft kam shi shumë. A isha punëtori mirë? Shumë në regull, tash. A do më pranonin punë apo jo? Po. Po, ha? Kur fillon orari? 3 ora 8 mëngjes. 3 ora 8, ha? Sa që shumë hire? A në mund vi për shumë nga në nënë? Si, punëtori, si... Ma falë dhe me të dhe. Mujna me ta mundë që nga orë, orë në nëmë. Unë një pysë gjithë, të gjithë, rogën sa e kam. A me së regohet? Ajo së regohet. Po që për shumë, po t'je mund super punëtori mirë, rritë e rogën, se këshumë marrë do një përfitim, do një bonus. Po, sa të që e këtë? Në buti, për dhe rovlaj, për fëmirë. E po mirë, dhe me thënë unë pinë njësëm 7 ora, e po pikë pak se duat dhe të pisë në një gjëllë. Elbete vindë një njëri afer të imi, ose e dashura i në këtu edhe unë duat duke në pak si ashtu. Am lejoni ti që rasë përshë mundë një hamburger falas, ose që shënë. Po, po mundë. Duke me dhënë se do vindë një femër dhe më pëlqe dhe dhe i thamë që ka të kefi mu e të thëmë shënë. Shkonde dhe ajo, mirë usë po e vazhdojë më së po të nga të mëj, dhe shive mi njësëm 8 ora atyre. Falinderi që. Unë e fitova edhe një vend punë tjetër, ne do shihemi në serinë e ardhshme të Argat. Kur mendova që të futem këtu duke bërë hamburgera, mendova se ishte e lehtë, edhe në fakt gjatë rrugës më doli pak kështu, e komplikume. Ajo që më pengon shumë është kur ka shumë njerëz edhe që duhet të jesh pak i shpejt, duke qenë se unë jam shumë i ngafët në punë, duhet të shkoj këtu atje edhe nuk mundem ta kontrolloj veten edhe pastaj më kështu. Pjesa më e lehtë ishte përgatitja e hamburgerit, domethënë kur fut pjesën e mishit, perimet që janë të gjitha, por pjesa më e vështirë është kur duhet të fut çepo. Frita se bësh të një grumbull i madh aty, edhe pastaj doja të ishte perfekte, por më dilte ndonjëherë nga. E mira e gjithë kësaj punë është se ke non-stop njërës, ke non-stop lëvizje, ke dhe me thëmë punë, nuk rrinë duke ndetur, pavarësi se lodhja shumë e madhe, ama në fundë kur shikon që ke aqë punë, ke bërë shumë, në fundë të ditës deli knaqërë.